Çështja është tani me shërbimet pasi sepse përveç faktit që tani me Aleksandër Volini është duke bredhur rrugëve të Moskës për të shpon faktin se bija serbe dhe strukturat e tjera të inteligjencës dhe sigurisë janë më nën kthetrat e shtetit të Rusisë, pra ajo është duke përdorur dhe duke shfrytzuar gjithë mekanizmin shtetëror të tij, fuqinë e tij në kuadër të kësaj strukture të sigurisë së Serbisë për ta implementuar kërkesat eksplicite të Rusisë. Pra edhe vrasjet sipas pikpamjeve të mia, mund të jem gabim, por sipas pikpamjeve të mia janë vrasje të cilat janë të orkestruara nga vetë BIA, nga vetë strukturat të caktuara për të legitimuar një presion të tillë në njëra anë për të nisur një fushatë të cilën ka programuar edhe vetë buqësi të dorëzimi e armëve të kalibrave të ndryshme, sepse kështu bëhet demilitarizimi i qytetarëve, pra vendosën armët nën kontrollin e shtetit, në anën tjetër vetëm strukturat e caktuara shtetërore kanë posedim të armëve të tyre dhe në rast të konfliktit të mundshëm të një lufte civile, sepse sot protesta është fillimi i një lufte civile brenda Beogradit. Pra nëse